Mirë, do të vjojmë të mbetemi tek mbledhja e supozuar, e sugjeruar sigurisht nga Rusia për bombardimin e Beogradit në 1999 dhe gjithçka që po ndodh në fakt në procesin e dialogut midis Kosovës edhe Serbisë, përfshirë këtu edhe mbledhjet e dështuara deri para pak ditësh për çështjen e dinarit, por jo vetëm. Do të kemi një bashkëbisedim me zotin Dushan Janjic, analist. Zoti Janjic, përshëndes. Faleminderit shumë për kohën. Good evening. Mirëmbrëma. Përse pikërisht tani kjo kërkesë e Rusisë në OKB në Këshillin e Sigurimit për bombardimet e vitit 1999? Si e ke parë këtë zhvillim? But it's the fact that for the beginning of Putin's Është një fakt se që kur nisi Putin qeverisjen e Rusisë, Moska po rishkruan qëndrimin e Rusisë lidhur me shumë çështje. Dhe keqpërdorimi i luftës Kosovë-Serbi konsiston pikërisht tek ndërhyrja e NATO-s në ish Jugosllavi. Në thelb, politikat e Putin e përdorin këtë çështjen për të kundërshtuar NATO-n dhe për të denigruar rolin e saj në Ballkan, one-sided interpretation supporting ethno-nationalistic narrative among the Serbs or presenting all stories dhe prezanton paraqet historitë e kaluara sikurse siç janë me pretendimin se janë histori të manipuluara. Meaning the last 3 years in the preparation of Ukraine new intervention, teksa ka përgatitur ndërhyrje në Ukrainë, ishte Sergej Lavrov që vizitoi Ballkanin dhe ndryshoi narrativën për një sër çështjeje. Pra në thelb, kjo narrativ është anti-perëndim, anti-NATO dhe jo vetëm kundër Kosovës. Nuk është diçka pozitive, por është realiteti. Po, në këtë mes, zoti Janjic, fiton dhe gjë Serbia nëse do të zhvillohej kjo mbledhje në Këshillin e Sigurimit të OKB-s? Also about that we have some controversies. Edhe këtu kemi disa kontradikta. I don't know from which reason he accused Ambasadori i Francës akuzoi Moskën se e kishte bërë këtë në konsulencë me Serbinë, por personalisht nuk e besoi këtë variant. Basically, maybe that was some kind of the semi-French support of Vučić in the last moment to escape disaster. Ndoshta ishte një përpjekje e palës franceze për të ndihmuar Vučić për të shmangur një katastrofë. Më duhet të theksoj se për kufizimi i çështjeve nga Moska ishin shkelje ligjit ndërkombëtar. Në thelb, ishte e qartë se Moska shpreson që t'i përdor këtë çështje për të legalizuar ndërhyrjen e saj në Ukrainë. Dhe për këtë, Vučić mbase ka kërkuar mbështetje nga Parisi. Por gjithsesi, është një përgjigje negative dhe Moska nuk e ka bërë këtë në konsultim me Serbinë. Zoti Janjic, doja t'ju pyesje gjithashtu edhe për procesin e dinarit. Në kushtet kur qeveria e Kosovës thotë se kjo është një vendim i Bankës Qendrore, sigurisht përheqjen e dinarit e mbështetur edhe në kushtetutë e cila ka përcaktuar euron si monedhë
zyrtare. A mund të afrohen palët për gjetur një zgjidhje për dinarin, për komunitetin serb në Kosovë? Nuk e di si e shikon këtë çështje, duke qenë se takimet e shkuara në Bruksel kanë dështuar pa një dakordsi me gjithë, le të themi, qëndrimin e ndërkombëtarëve shpeshherë edhe të ashpër për të gjetur një zgjidhje për këtë çështje. Cila do të ishte në gjykimin tënd zgjidhja më e mirë në kushtet që jemi? Basically was expected that Ishte this diçka year, e pritshme. 2024 will not be the year of the dialogue. And basically now is announced from the Kosovo side Tani, lëvizja nga ana e Kosovës dhe deklarata e saj se në 2023 to discuss everything what they could discuss. palët rënë dakord për të diskutuar në dialog gjithçka. Unë besoj se në këtë aspekt pritshmëritë e grupit të Quintit ishte arritja e një rezultati. Por çështja filloi, palët filluan të debatonin, përfshirë këtu për çështjen e targave të makinave, por në vitin e kaluar, të dyja palët, qeveria e Kosovës dhe presidenti Vučić nga ana tjetër, filluan të luanin lojra personale për atë të marrjes së vendimeve në mënyrë të njëanshme. Në një farë mënyre, Borrell dhe Lajçak u përpoqën të lanin duart dhe personalisht nuk pres ndonjë zhvillim nuk pres që të kthehet përdorimi i dinarit në Kosovë, por ndërkohë palët duhet të bëjnë disa marrëveshje praktike. The Serbs and the other people who are paid from Serbian budget, they have the opportunity to use that money. But unfortunately, I could not see Fatkeqësisht nuk shoh ndonjë shans që të çështjes serbësore që të trajtohet me vëmendje nga pala e Kosovës. Ndaj dhe nuk pres që të arrihet ndonjë gjë serioze në muajt e ardhshëm. Për te dinarit, doja që t'ju pyesja gjithashtu të bashkëbisedonim në lidhje me vendimin për manastirin e Deçanit. Vendimi i cili duket se ka marrë udhë pikërisht në ditën kur Escobar vizitoi Kosovën, megjithse kishte një vendim të gjykatës kushtetuese që në 2016. Pse e kërkonin me ngul ndërkombëtarët një vendim të tillë për sa i përket manastirit të Deçanit në gjykimin tënd, zoti Janjić? That's first of all, the fact is that Escobar did not come in Belgrade. Një fakt është që zoti Escobar nuk erdhi në Beograd. Ky ishte një mesazh për presidentin Vučić, por pavarësisht kësaj, ai tha gjëra të rëndësishme për llogaritë të Washingtonit nga Bosnia dhe Prishtina. It's true that Escobar welcomed that step. In the same time, Zoti Escobar I ka mirëpritur hapat e ndërmarrë lidhur me çështjen e manastirit të Deçanit. Ai tha se është një hap I mirë, por që nuk mjafton. Nëse Kosova dëshiron të bashkohet jo vetëm me Këshillin Evropian, por edhe për të implementuar detyrat e saj në kuadër të marrëveshjes së Brukselit. Kemi marrëveshjen e Ohrit për arritjen apo diskutimin e marrëveshjeve speciale për popullsinë serbe në veri të Kosovës, por për të
Por për të qenë i ndershëm në gjykimin tim, mund të them se zoti Escobar e di që hapa do të hidhen me ngadalë nëse do të ketë. Mund të ketë një hap përpara, por nuk ka hapa konkret të mirëfillt për stabilizimin e situatës. Basically, we have some institutional vacuum because the Në komunat serbe ka një vakum institucional, pasi serbët e lanë i braktisën institucionet. Ne dim që qeveria e Albin Kurtit u përpoq në një farë mënyre t'i boshatiste këto institucione, si në polici dhe në institucionet të tjera të qeverisjes lokale, is functioning basically one-sided. Dhe në aspekti minimal, këto institucione po funksionojnë vetëm në një mënyrë të njëanshme. Qeveria e Kosovës kërkon të organizojë zgjedhje, por personalisht nuk jam optimist për këtë. Edhe ligji për mbrojtjen e pakicave nuk po funksionon si duhet. 40,000 no solved cases. KFOR is blocked. UNMIK is blocked. KFOR-i është i bllokuar. Over this to help the communities, minorities. Ai ka kompetencën për të hyrë në komunat e pakicave, por nga ana tjetër janë edhe vendimet e palës serbe që nuk funksionojnë. Dhe qytetarët e zakonshëm nuk kanë asnjë shans për të siguruar mbështetje përmes garancive kushtetuese të Kosovës. Është një moment ku mund të them se Kosova po tregohet naive dhe pasi mendon se I'm expecting the new parliamentary elections in Kosovo. Teksa priten zgjedhjet e reja në Kosovë, të drejtat e komunitetit serb dhe ato të pakicave të tjera nuk do të jenë më të vlefshme, dhe kjo është diçka negative. Ndoshta Këshilli Evropian do të zgjejë disa zgjidhje, por besoj se për komunitetin serb dhe për të drejtat e njeriut në Kosovë do të ishte mirë që Kosova të aderonte në Këshillin Evropian. Por ky mund të jetë edhe hapi i parë për të bërë një vend kandidat dhe hapi i duhur, hapi inkurajues për të përmirësuar jetesën e serbëve të Kosovës. Po, thatë pak më parë, më bëri përshtypje në fakt, shkoj në Kosovë Escobar, po jo në Beograd, e në një farë mënyrë është një mesazh për presidentin Aleksandar Vučić. Përse, nëse do të ishit pak më i qartë? You said earlier that Mr. Escobar went in Pristina. I did not hear interpretation. You said earlier that Nuk e di nëse kemi të mundur komunikimin me zotin Janjic, besoj dëgjohem. Basically, I did not hear all your question. I could not take the substance of your question. Could you repeat, please? Short.
Yes, thanks for the questions. Message was clear. You have to prosecute all Mesazhi people who were involved in Banjska case. mungesës së vizitës së Escobar ishte i qartë se Beogradi duhet të procedoj penalisht të gjithë personat përgjegjës për sulmin në In the Banjs. history, human rights could wait, but the security crisis is Kriza really sa i escalated, takon and sigurisë basically ka the është good përshkallëzuar message, I think, from dhe State Department, the besoj se Brooklyn ky Group, ishte një mesazh because if pozitiv Serbia and i Vučić bërë nga not Departamenti i prosecuted, Shtetit. that means that he's basically backing Nëse nuk the procedohen taxes, and that similar përgjegjësit e actions sulmit could në be Banjs, repeated. atëherë do For të that, thotë se in some way, Vučić this man po i mbron interpretation këta of the njerëz dhe që manifestation in rastësi i Serbia, Banjskës mund të because, you know, përsëriten. those days, Serbia, the official media, Në which in ditët Serbia e is talking sotme, so much Serbia about anti-Western and anti-Albanian dhe konkretisht presidenti Vučić flet shumë për politika antiserbe të Perëndimit dhe të Prishtinës, duke i kujtuar këtu edhe ndërhyrjen ushtarake të NATO-s. Unë shpresoj që kjo të mos jetë përgjigjja e tij. Nëse do të ishte kështu, kritikat e ashpra të NATO-s, unë kam frikë se një gjë e tillë do të ishte mesazh pozitiv vetëm për Putin, pasi për momentin nuk kemi parë sinjale të qarta që Vučić ta ketë pranuar mesazhin e zotit Escobar dhe që të ketë nisur veprimet për dërgimin e terroristëve të sulmit në Banjs para drejtësisë. From Washington to tolerate or to wait for the moves from Vučić side is the beginning of May, meaning Vučić has March, Kjo do të thotë April to do something. Se Vučić do të presë deri në prill për të bërë diçka, pasi në qershor kemi edhe zgjedhjet për Beogradin, që janë të rëndësishme për të gjithë Serbinë dhe jo vetëm për kryeqytetin serb. Dhe unë mendoj se krijimi i krizave të reja për sigurinë do të përkeqësoj marrëdhëniet mes Serbisë dhe Washingtonit dhe do të afroj marrëdhënien e kurtit me Washingtonin. Dhe në këtë rast, roli i Shteteve të Bashkuara për të qenë garante e sigurisë në Ballkan do të vijë në dyshim dhe nga kjo do të përfitonte Moska. Qartë. Zoti Janjić, që se i përmendët procesin e zgjedhjet e reja që pritet që të mbahen në Serbi, janë kritikuar në fakt nga ana e ndërkombëtarëve, nga qytetarët serb, nga opozita atje, për parregullësi të shumta gjatë procesit të zgjedhjeve të shkuara. Tashmë që do të mbahen zgjedhjet e reja, a ka garanci se ato do të zhvillohen ashtu siç duhet? Ka ndryshuar diçka në momentin që flasim presidenti Aleksandar Vučić? It's how to say, the sad, but it's the truth. Është e trishtueshme, por e vërtetë. Next months in Serbia, Kosovo also. Në muajt e ardhshëm, Serbia, por edhe Kosova, do të jenë të fokusuara te këto zgjedhje. Por çështja kryesore, situata nuk është optimiste për Vučić. Ai do të vazhdoj me neglizhencën ndaj nevojës për zgjedhje të lira dhe demokratike, dhe kjo do të jetë një lloj përgjigje ndaj Parlamentit Evropian, dhe nga ana tjetër do të kemi lëvizjet e opozitës që mund të mbush sërish rrugët
dhe If will be any ose t'i progress, bojkotoj and in the next zgjedhjet. weeks, also Vučić must Në javët decide e what's the most ardhshme, important for Vučić himself duhet të and his vendos, party to i duhet të stay vendos for se all çfarë prices është e on the rëndësishme power për or të, to make some të compromise. ruaj pushtetin Compromise meaning apo to të bëj respect the kompromise. constitution and the law Dhe in kompromiset Serbia. janë respektimi i If he kushtetutës made dhe ligjeve this të kind of, Serbisë. decisions in favor Nëse of ai pre-elections, e merr we could be vendimin në optimists favor të in sense that the zgjedhjeve të transition of lira, power atëherë Vučić kjo do të jetë diçka pozitive dhe do të kemi tranzicionin e pushtetit nga partia e Vučić tek opozita. Por një gjë e tillë do të ishte hapi i parë. Në skenarin më të keq, në skenarin më të keq, në fund të vitit, nëse zgjedhjet nuk shkojnë mirë, mund të kemi një krizë institucionale dhe madje një çoroditje të jetës së përditshme të Serbisë. But because I have the memory about that. Vučić has also the memory. He was younger, but still is Vučić younger. ishte i But ri he was active. dhe ishte aktiv politikisht vite më parë. Nëse ai e përsërit, he will lost it again. And I suppose that he learned the lesson from Slobodan Milošević. Dhe mësimi që ai ka marrë mësime nga qeverisja e Slobodan Milošević dhe nuk është i prirë që t'i përsërisë gabimet. It's more important than in media in Tirana, but there's the part of the big picture. Unfortunately, in this moment, në këto momente, fati i qeverisë së Vučić but unfortunately for that is connected in është e lidhur living situation of the many people in Serbia me situatën, me jetën e përditshme të shumë qytetarëve të Serbisë. Zoti Janjić ju tha diçka shumë interesante. Presidenti Vučić ka mësuar nga Milošević. Ai nuk i përsërit gabimet. Fakti që ka zgjedhur ish ambasadorin serb në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për kandidat për kryeministër, se ky i fundit në fakt është fotografuar me personin i cili ka marrë përsipër sulmin e Banjskës, e bën atë fajtor? I did not hear the last part of interpretation of your question. I'm hoping because Unë shpresoj dhe pretendoj se that he has more capacity. Vučić ka shumë kapacitete I'm hoping. Dhe personalisht shpresoj t'i ketë mësuar, të ketë zënë mend nga gabimet e tij. Fatkeqësisht, strukturat institucionale që e rrethojnë atë kanë jo vetëm njerëz nga regjimi i Miloševićit, por edhe nga partia e Zoran Gjingjić, por një pjesë e mirë e zyrtarëve në institucione janë të korruptuar dhe shumica e tyre janë të interesuar të sakrifikojnë interesat e Serbisë për të ruajtur pushtetin e tyre. I know who's surrounding me. I will do everything to escape the destiny. What means the destiny? Basically to repeat i Serbisë në këtë aspekt është for Serbia. That is not only way to go further in transition. Much better is that, and I hope that he will do that. That in some way he will control në një farë mënyre besoj se Vučić do ta kontrollojë veten dhe njerëzit përreth tij do të insistojnë për zbatimin e standardeve zgjedhore. Minimum 2 years. Because this system of corruption
ky sistem korrupsioni dhe marrëveshjet mes krimit të organizuar dhe ministrave dhe zyrtarëve të tjerë të lartë është shumë i fortë, ka zënë rënjë dhe në thellë po investohen shumë para. Ndaj dhe nuk do t'jetë e lehtë të rikuperohet sundimi i ligjit që mbizotroi në vitet 2010-2012, ose për të qenë më serioz me Vučić në 2016. Vučić ka treguar, pavarësisht këtyre, Vučić ka treguar se ka kapacitete për të bërë edhe gjëra të tjera, nëse ka vullnetin, si të afrohet me kryeministin Rama, apo të aderojë në Open Balkan. Por do të shohim se çfarë do të ndodhë. Për mendimin tim, prili dhe më pas do të jenë muaj kyç. Nëse Vučić nuk merr pozicionin e dur strategjik, kjo do të jetë negative si për atë vetë edhe për Serbinë. Zoti Janjić, falenderoj shumë për bashkëbisedimin. Të uroj mbrëmje qetë. Faleminderit. Welcome.